Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Të ndëruar vëllezër dhe motra, të ndëruar besimtarë, kudo që jeni dhe nga do që po na ndiqni, ju urojmë festën e madhe të besimtarëve musliman, festën e Fitr Bajramit. Dhe lusim Allahun e madhëruar që të na bën neve dhe juve prej atyre besimtarëve musliman, që të gjitha adhurimet, ibadetet të cilat i kemi bërë gjatë këtij muaji të bekuar të Ramazanit të na i pranon, edhe zemrat tona të na i pastron, edhe të na fus në regjistrin e atyre besimtarëve musliman të cilët Allahu i përkatit për vendin të cilën e ndrojnë për xhenetin e tij të lartë. Po ashtu shfrytëzoj nga rasti që t'ju drejtohem me disa mesazhe të shkurtra. E para prej tyre është që në këto ditë festive të festës së Fitr Bajramit ta shfrytëzojmë kohën maksimalisht duke qenë në vizita të njëri tjetrit, të familjarëve, të miqve dhe dashamirëve, dhe duke qenë prej atyre të cilët urojnë dhe përgëzojnë njëri tjetrin për këtë festë madhështore, festën e Fitr Bajramit. Po ashtu duhet pas parasysh se Zoti ynë, i cili e ka ligjësuar adhurimin në Ramazan dhe ne jemi munduar ta adhurojmë dhe ta madhrojmë atë natën edhe ditën, ky Zot është edhe tash në ditët e Bajramit, është edhe pas ditëve të Bajramit, andaj mos harroni, adhurojeni, madhrojeni Zotin derisa të na zënë vdekja, të kalojmë tek Zoti ynë, sepse vetë Allahu i madhruar thot: "Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin", adhuroje Zotin tënd derisa të arrin e vërteta e që është vdekja. Po ashtu, agjërimi ishte një kënaqësi, një përjetim, edhe shpirtënor, po edhe trupor. Dhe besimtarët janë forcuar edhe shpirtërisht me imanin e tyre, por janë forcuar edhe fizikisht. Janë kalitur në këtë muaj të bekuar, dhe prej shenjave se jemi kënaqë me agjërimin, është edhe ajo se ne duhet pa tjetër që të dëshmojmë se ka lënë gjurmë të mira në shpirtët edhe zemrat tonë agjërimi, dhe se jemi kënaqë me të e dëshmojmë duke e përcjellur këtë muaj të bekuar. Andaj, agjërimi obligativ ka përfunduar për ata që kanë plotësuar këtë muaj të bekuar me agjërim, këtë muaj që po e lëm pas, ndërsa agjërimi vullnetar, agjërimi fakultativ vazhdan. Dhe si shenjë se ne jemi kënaqë me këtë muaj dhe me këtë ibadet të cilën e kemi bërë, dhe me këtë agjërim të cilën e kemi bërë vetëm për hir të Allahut të madhruar, shenjë e parë është që atë ta përcjellim ashtu siç na ka mësuar i dashurin pejgamberi Muhammed sallallahu alaihi wasallam, që ka thënë: "Kush e agjëron muajin e bekuar të Ramazanit, pastaj e përcjell atë me 6 ditë të muajit Shawal, ai tek Allahu është sikur të ketë agjëruar tër vitin." Andaj pra, pas këtyre ditëve të Bajramit, pas këtyre ditëve të gëzimit, këtyre ditëve festive, këtyre ditëve të urimit dhe lutjeve të shumta që i bëjmë në raport me njëri tjetrin, t'i kthehemi prap adhurimit vullnetar, agjërimit përcjellës, i cili dëshmon se me të vërtetë jemi kënaqur me agjërim dhe na ka lënë gjumë të mira në shpirtat dhe zemrat tona, edhe e përcjellim agjërimin, edhe përcjellim Ramazanin me agjërim. Po ashtu mos harroni se libri i Allahut, me të cilin jemi shoqëruar gjatë këtyre ditëve dhe ne do të po i lëm pas gjatë këtij muaji të bekuar, ky libër i cili ka zbritur në natën më të mirë, në natën më të vlefshme të vitit, Kur'ani, është libër ditor, është libër leximi që duhet lexuar çdo ditë apo edhe çdo natë në të. Andaj mos e futni nëpër rafta apo nëpër libraria të juaja personale që keni, do ta lëni si librat e tjerë të rëndomt, por ato lëni gjithkohë në për shtëpinë, në vende ku lihet libri i Zotit, edhe lexojeni ju, lexojeni edhe me Zot që ti dëgjojnë edhe familjarët, por edhe pse jo ti ushtron edhe fëmijët e juaj. Të gjithë ata të cilët kanë lexuar shumë Ramazan, le ta vazhdojnë këtë traditë të mirë edhe të lexojnë, nëse nuk mundën të lexojnë shumë siç kanë lexuar gjatë muajit të bekuar të Ramazanit, të paktën ta kenë një pjesë të caktuar gjatë ditëve edhe netëve në vijim të shoqërohen me Kur'anin. Ata të cilët i gjetë këj muaj që po e lënë pas Ramazani, duke mos ditë ta lexojnë Kur'anin, prej tash është koha të fillojnë të mësojnë shkronjat e Kur'anit dhe dal nga dal ato 28 shkronja apo 28 germa, edhe nëse shumë nga dal shkojnë me metodën, du me thonë, e të vjetërve, ta mësojnë njavë nga një shkronjë, që do të të për 28 javë i mësojnë shkronjat edhe mësojnë leximin e rrjedhshëm të Kur'anit, në mënyrë që
gjatë vitit, apo edhe në Ramazanin tjetër, të jemi së bashku me librin e Allahut. Po ashtu, humaniteti, solidariteti, bamirësia që manifestuam publikisht gjatë muajit të bekuar të Ramazanit, ku ishim në ndihmë të nevojtarve, që i kishim në familje, apo që i kishim në lagje, në qytet, apo në fshat, apo edhe tek miq, dashamirë që kishin nevojë për neve, vazhdon, sepse ata që janë të varfër, ata që janë të gjorë, ata që s'kanë përkujdesje sociale, në Ramazan ata vazhdojnë të kenë këtë gjendje edhe jashtë Ramazanit, andaj të jemi human, solidar, bamirës edhe jashtë Ramazanit. E lutë Allahun e madhruar që agjerimin tonë, adhurimet tona të ndryshme që i kemi bërë, zëti muaj të bekuar të Ramazanit që po e lëmë pas të na i pranën, edhe dashurin për këtë fe, dashurin për Kur'an, dashurin për punë të mira edhe punë të mbara, e lutë Allahun të ala që të na shtën, edhe të gjithëve të na udhëzon aty ku është i kënaqur, edhe të gjithëve të na bashkon aty ku të gjithë ndrojmë në xhenetet e tij të larta, qofshin në mbrojtjen, mëshirën dhe mirësitë të Allahut kudo që jeni. Assalamu alaikum.